Më vonë këtë vit, shfaqja dramatike Shameless e Showtime do të transmetoj sezonin e saj të 11 dhe të fundit. Bazuar në serialin britanik me të njëjtin emër, i cili u zhvillua veçanërisht për një kohë shumë më të lehtë, seria u dhëgj nga William Massey, i cili ka qenë një element kryesor i programit të kanalit kablor. Por me më shumë se një dekadë episodesh përpara, seriali Shameless po mbyllet. Dhe gjatë 120 episodeve, shfaqja hit ka parë disa anëtarë kryesor të castit, të vinë të shkojnë, me Amy Rossum si më e spikatura. Si Fiona Gallagher, vëllai ose motra më vjetër që mori shumicën e përgjegjësive në shtëpinë me më shumë fëmijë, Amy Rossum luajti rolin e saj më të njohur deri më tani në Shameless, dhe sigurisht që ishte ajo që luajti më gjatë. Në gusht të 2018-s, megjithatë, Rossum zbuloi në një postim emocional në Facebook se ajo po bënte largimin e saj nga Shameless pas sezonit të 9. Personazhi i Fionës u hoq nga seriali kur ajo mori një shumë të madhe parash dhe kuptoi se familja Gallagher u rrit. Fiona i shkoi familjes një çek prej 50.000 dollarësh dhe u largua nga Chicago. Në rolin e saj fituesi Emmy, si Sheila Jackson, Joan Cusack luajti në një pjesë të paharrueshme në Shameless si nëna e dashur dhe kujdesme të Karen. Cusack mori rolin pas fituesit të ardhshëm të Oscarit, Allison Janney, i cili luajti rolin e editimin e parë para se të largohej nga seriali për shkak të angazhimeve diku tjetër. Sigurisht, ajo funksionoi, pasi Cusack mori një mori vlerësimesh për performancën e saj të shkëlqyeshme, si zakonisht në Shameless, duke marrë 5 nominime radhazi Emmy, para se të fitonte përfundimisht në vitin 2015. Por në sezonin e 5, Sheila Jackson u largua nga Shameless, me Sheila duke lënë Chicagon duke eksploruar fshatrat pasi Frank aksidentalisht përtheu në shtëpinë e saj. Duke luajtur Jimmy Lishman, i cili gjithashtu quaj me emra Steve Wilton dhe Jack, Justin Chiltwin luajti pjesën të dukshme në Shameless nga sezoni parë në të tretë. Si interesi i dashurisë së Fiona Gallagher dhe ai që bëri shumë përpjekje për të dashuruar atë, ai luajti një rol të trazuar me keqbërjet e tij, të ndryshme, mashtrimet dhe vdekjen e tij të supozuar në sezonin e tretë. Jimmy u kthye për pak kohë në sezonin e 5, përpara se Fiona të vendoste më në fund për t'i dhënë fund gjërave për mirë. Duke pasur parasysh natyrën e trazuar të marrëdhënisë së tyre, shkrimtari pas Shameless vendosi t'i jap fund historisë së personazhit, pas kësaj paraqitje të shkurtër në sezonin e 5. Gjatë dy sezoneve të para të Shameless, Laura Slade Wingis luajti rolin e Karen Jackson, mikesha e përfitimeve të lipit, e cila u gjën duke pësuar dëmtimet e trurit në lobin ballor gjatë fundit të kohës së saj në shfaqje. Kur e pam për herë të fundit, Karen u çua në Arizona për të kujdesur për shëruesit e besimit. Ka një moment në sezonin e 5 ku personazhi referohet nga Sheila, por ky është i fundit që shohim ose dëgjojmë për Karen Jackson në Shameless. Duke patur parasysh aspërsinë e gjendjes së karakterit të saj, duke se nuk ka gjasa që Karen Jackson të kthehet në Shameless në sezonin e tij të fundit.